Partia e shkallinjeve për integrim në Ferizaj ka mbajtur tubim zgjedhor me simpatizantët e saj në këtë qytet. Kryetari i Pajis Etem Arifi i bëri thirrje këtij komuniteti që të dalin masovisht në zgjedhjet e 6 tetorit, duke thënë se vota e tyre do të ketë rëndësi të madhe në përmirësimin e kushteve të shkallinjeve. Ju ftoj me 6 tetor gjitha nëna tona, vëllezërit tonë, baballarët tonë, gjitha shkallinjet, gjithë komuniteti, edhe vëllezërit tonë egjiptianë që janë Ferizaj. Më ju dhom votën këtyne, djemve dhe vajzave tonë që realisht nuk kanë me qenë zhgënjim, sepse asë një herë, asë një vepër, asë një punë nuk e krymë pa unë konsultu me zveti. Këta janë edhe kryetarë partije, këta janë edhe zëvendësministra, këta janë edhe ministra, e i shola dy deputet njeri nga Ferizajti, me gjartë të dorë. Kurse Qazim Ramani, kryetari dekës së Pajis në Ferizaj dhe kandidat për deputet nga ky subjekt politik, tha se Paji është zgjedhja më i mirë për qytetarët e këtij komuniteti, pasi në programin e saj prioritet ka arsimin dhe punësimin. Programi i partijës Ashkalim është dy mekanizëm më të fortë. Ky program i partijës Ashkalim për integrim i ka dy shtylla të forta. Ne arsimimin e rinjës dhe në ndë pëllësimin. Partia Shkallive për integrim, qështën arsimimin, studentëve, gjithve e ko prioritet parë dhe pasaj dhe në pëllësimin. Partia Shkallive për integrim është mundësia më mirë zhidhja, më mirë e jetës a Shkallive në Kosovë dhe në Ferizaj. Partia Shkallive për integrim i ko liderët dhe njerëzit më të mirë, më përgjegjës, më serias për kërkesat e juve të cilët ju pallafaqoni. Ramani duke u kërkuar simpatizantëve që të mos bien prej manipulimeve, drejtoi akuzat e shumta ndaj rivalit të tij politik Danush Ademit. Ai madje pati edhe një kërkesë interesante. Me çështën tonë i kërkoj qendrës miksisë familjare që ne të përgatitë një ambulancë në Talen Hazëm, sepse komisionerët tonë, kur të në japin lojmi, që pa i në Ferizaj, ka mbi, një, mi, vota, të nusi shka në spital! Në këtë ubim u prezentuan kandidatët për deputet të Kuvendit të Kosovës nga PAI, si Qasim Ramani, Afrim Misini, Hafize Hajdini, Violeta Haniqi dhe Jetone Mini.